Faruk Elshani që do të luajnë me sistemin 4-2-3-1 në Port Smakishi në mbrojtje la dropsi plana nga Shqipra. Nga ana tjetër edhe Drita luajnë me sistemin 4-2-3-1 në Port do tjetë Faton Maloku, pastaj në mbrojtje Liman. Deshën e parë me styre dy skuadrave, a i do ndaj drejtsin edhe këtu. Gjithë shka fillon, a do arri Drita të marë fitoren e parë pas 4 ndeshjeve të dështuara. Plana luajnë në kraun tjetër, qojnë tani mundësin. Elshani provon goditjen. Gjithur me shtyllën, gol nuk ka. Mrekulli tek Ajzeraj qan zonën. Ajzeraj tani me arkim, gjojtja, mbi port. Një qerekore loj, Drita rëzikon për herë të parë. Jaft mira i të shojnë Fazliu, shtyn topin para për Akim Zekën. Duel shpejtësie, Zeka, më i shpejtë se Kastrati. Kontrollon topin mirë, provon, goditjen. Pret, shojnë edhe njerë tjetër. Gjojtje mirë me dëmajtën borë me Fazliun. Driblon mirë Fazliun, mundësi edhe për goditjen, ndoshta vendos të pasoj, qojmë tani Akim Zeka, gjuan! Jashtë është. E ka dhe Ajzeraj në atkra, të shojmë, 5 lojtarë të Dritës marë, shojmë para. Almir Ajzeraj kërkojnë djesë, Rasti! Pret Florian Smakiqi, shojmë edhe njerë, Harkimi Ajzeraj, mjafti mirë. Simonovski gjojti për priti, për tjeri Florian Smakiqi donë se me vështirësi pasi topi preku tokën të li. Blakqori, prat mundësi për të arkuare, për një gjotë atyl, gol! Fluturon Marko Simonovski dhe i shënonin skuadrës të ti. Minuta 51, më në fund cyët mbrojtja Feronikelit. Arkimi fantastik i lirë Blakqorit, e vendos në një pozit. Perfekte Marko Simonovski një cili arrin të realizoj. As një Shban Shabani. Pasimi ti është i mirë. Mundësia, Loshi. Në zonë Loshi. Driplon Gjuan. Balde e ndalë. Almir Ajzeraj kalon në kra mundësia për Dritën tani. Qojmë Gjuajtja. Jash portës Agim Zeka. Djan Ujën. Arkimi është shumë i mirë i Ajzeraj. Por Gjuajtja Agim Zekës jo dhe aqësia. Shojmë arkimi ti. Plana e largon mundësia vazhdan ha. E nuk ka gol nga Amdin Amani. Vazhdon në nxehje Muarem Jashari ndërku. Tek skuadra e Dritës, mund të vi mundësia ti më vonë, Vucaj. E pret Blakqorin, pasimi është për të. Ilir Blakqori, arkon drejt zonës, 2-0. 2-0 për skuadrën e Dritës. Dhe ka fest për shtabin teknik. Pas një... është për Feronikelin, qojmë tani Sokol Kicina, driblon mirë Kicina, pason akoma më mirë Leku. Mundësia për të, drilon Leku. E lëte Kicina, Gjuana e. Devio topin nga Dinamani. Biset të vazhduesh me Kasumi, por e shojmë që dora nuk ishte hapur. Tjetaj që do provoj, të shojmë Sokol Kicina. Nisë Gjuan bukur. Por, kalon pa problem për Faton Maloqori. Ardi Tahiri, blokot pasimi ti Blakqori e merë mundësia tani për Dritën, Ilir Blakqori, provon goditjen për super pritje Florian Smakiqit. Tu kam betur vetë momenti për sinjalizimin për fundimtar të Besfort Kasumit i cili vjen tani dhe skuadra Dritës më në fund. Arrim fitorën pas 4 ndeshjeve radhazi pa marë 3 pikë.